Në mungesë të një qendre sportive në Qajër, gjeneratat e reja të FC Shkupit janë të detyruar që të stërviten nëpër sallat e shkollave apo stadiume të vogla ku bari është artificial. Drejtori sportivi i FC Shkupit, Omer Bunjaku, thotë se kryesia e klubit ka një ide për të ndërtuar një qendër sportive, e për shkak se në territorin e komunës së Qajirit nuk ka vend, ky projekt po planifikohet të ndërtohet në Saraj. Kemi marrë një iniciativë së bashku në komunën e Sarajit ku po shpresojmë që të rinisim shumë shpejt, që të marrim atë vend dhe të kemi një bazë, duke marrë parasysh se Klubi i Shkupit nuk ka vetëm i Qajirit, do të thonë se është i gjithë qytetit Shkupit dhe Saraj është me Qajirin në 5 minuta, nuk është lërësia më e madhe tashmë. Po thoni që të gjithë klubi i futbollit Shkupit do të ndërton një qendër sportive në Saraj. Sa po përpiqemi që ta ndërtojmë që me dokumentacionin, me ndihmën e kryetarit të komunës së Qajirit Visarit, me ndihmën e qeverisë, me ndihmën të gjithëve që ta marrim atje një vend ku ne mund të ndërtojmë bazën tonë. Nuk mundet një qendër e tillë të ndërtohet në territorin e Qajirit, e thot edhe vet kryetari Visarganiu. Ju e dini gjithë që territori i Qajirit ka qëllu do të thot 3.4 kilometra katror, dhe po të dojmë një akademi të tillë me metra katror sa i nevojitet për akademi profesionale në mbrenda territorit tonë sune sigurojmë. Por a do ta përkra një ide të tillë komuna e Sarajit, televizioni 21, po pret përgjigje nga kryetari kësaj komune Blerim Bexheti. Ndryshe, për shkak të kushteve jo të voliqme, shumica e futbollistëve të ri, sa po të marrin hapat e parë, kërkojnë më njerë transferimin jashtë Maqedonisë.